Performancë me 3 piano vera se këshim parë ndonjëherë, me siguri këtu do të ketë një performancë dhe me 10 piano deri në fund programit. Gjithçka ndodh në X Factor. Gjithçka ndodh për herë të parë këtu. Alban, si të duken X sa sonte? Ishte një performancë e bukur dhe do thoja ishte një performancë nga ana emocionale e realizuar dhe mua me erdhi emocioni realisht, me erdhi emocioni që djem për cëllën, me shumë kujdes, por ju them këtë djema që mungoj gjëja më klasike për cilën ju jeni më të njohur dhe më të aftë. Ndoshta e keni paramenduar këtë gjë, po mungoj harmonia, që ju e bëni aq bukur dhe bëni aq mirë, dhe ju them që kishit shumë mundësi në këtë këngë, është këngë e shtruar dhe duhet ta kishit bërë patjetër dhe do të dilte shumë më bukur. Tek e tek keni qenë shumë mirë, performanca shumë e bukur, pjesa me violin fantastike, duhet të thënë që ti je shumë i shkathët edhe në atë fushë. Po mungoi kjo pjesë. Madje un them që ndoshta ja them edhe pandit, ishte shumë mundësia kësaj radhe që çunat të zgjeroheshin me vokalet e tyre dhe të kishin mundësi. Po 2 minuta janë shkretën, do i bien pianos, violinës. Mirë, dakord. Ato bëjnë harmonia, ato bëjnë shumë. Mirë. Dakord. Them vetëm që them vetëm që
nga të gjitha gjërat që janë shumë të bukura, elementet të bukura, atë që çunat din të bëjnë më mirë është pikërisht ajo. Dhe nuk mund të mungoj. Ndoshta mund i biesh më pak pianos, po atë bëje sepse është aq e bukur dhe ata din ta bëjnë aq mirë. Dhe bile në një moment dëgjova një dy bek vokale sikur nuk e di nga erdhën. Pavarësisht kjo nuk është shumë e rëndësishme, po do doja ta kishit bërë këtë. Kurse tek e tek keni qenë shumë bukur dhe emocionin e përcollët midis saj këngë. Okej? Okay? Juli. Jam shumë dakord në fakt me çfarë tha Albani dhe unë ndjeva pikërisht këtë gjë. Ishte shumë bukur ta shikoje nga ana vizuale edhe nga ana emocionale ajo çfarë gjithë performanca juaj, por mungoi vërtet harmonia, mungoi të qenurit grup, sepse ti je grup nuk do të thotë që të dalësh si tre solistë dhe të këndosh, po duhet të jesh së bashku, duhet bësh harmoni me njëri tjetrin, edhe unë vërtet e dëgjova që kishte bek vokale, ndërkohë që ato bek vokale mund t'i kishit bërë vet, edhe mund të kishit plotësuar shumë bukur njëri tjetrin. Nuk e di, ndoshta ka kënduar njëri dhe ne se kemi parë, por ishin dy momente që ju mund të kishe qenë vetë duke kënduar, edhe do kishte dalë edhe më bukur gjëja se sa të kishin qenë dy bek vokale të regjistruarat që t'i plotësonin zërat. Jo që çunat nuk din ta bëjnë se e kanë treguar që din ta bëjnë shumë bukur këtë gjë. Ju aty jeni, ajo është arma juaj më e fortë, të qenurit së bashku. Atë sot nuk e patët. Ti Vesta si mendon? Nuk e di, unë basë mendoj që ishte kënga e dur dhe momenti i përshtashëm që quna të regojnë që se cilin nga ta ka një vokal të mrekullueshëm, i përgëzoj shumë. Arsyeja pse, e kuptoj shumë mirë pse edhe Albani edhe Juliana thash thjesht një këshill që edhe unë pajtom, jo për gjë, po thjesht është shumë bukur t'ju dëgjojmë kur këndoni bashkë dhe mund të them që jeni i vetmi grup që kur tingloni aq mirë, kur jeni bashkë në harmoni, sa që nga njerë nga mërë mali të dëgjojmë dhe prandaj për ju themi, jo për diçka tjetër. Për ndryshe, emocioni ishte shumë evident, e solët në mënyrë të shkëllqyër këngën, më vjen mirë që po triumfojnë edhe instrumentet dhe gjithsesi ishte një këthimi bukur i grupit X, sepse javën e kaluar ishte paka shumë jo stabil, po u forcua shumë dhe për të më vjen mirë shumë. Kandi, me padurim pre të thuash të ndën, të shoh. Jo, nuk e di pse... Më e bukura e kësaj është kur në fund fare thoni dhe një pandi të dua. Mund të them një këshill të vogël ose po ndërhy. Po me që është akoma koha. Ju them këtyre 8 konkurentëve të fundit, kur ne jemi këtu dhe bëjmë le të themi atë punën tonë, mos ju jeni fitimtar njerëz që arrit direktuar në teçën më të mirë shqiptare ever. Kështu që mos u tkurrni kur rini kështu këtë dëgjoni gjykimet tona, mos u mërzisni se është dhe puna jonë. Kështu që e merrni këtë lojë me qejf. Dhe relaksoni se ndonjëherë duhet themi edhe ca gjëra neve. Jo, po kjo ishte shumë pozitive. Po pra, ne themi gjëra të mira, themi edhe këshilla në tonjza. E them edhe për ata që kanë kënduar akoma, se mua më vën pak në sugjestion ajo. Jo, nuk e di pse i mshohet kaq shumë faktit për të qenë harmonik. Ndoshta për të gjetur patjetër tek grupi X një tmet të vogël, por unë mendoj që ju bët gjithçka që mundët. E vetmja gjë që nuk bët E vetë nga gjë që nuk bët, ishte që nuk rëcyët. Ndërsa përsa i përket të bek vokaleve, ato i bëra unë. Keni gjë me bek vokaleve? prandaj më t'ingulluan që ditë që mua. Për t'u përkra? Jo, si përfundim duat them që kjo është i këngë që sjell pak nostalgji, këthimi në shpi, por këta djem nuk e meritojnë të kthehen në shpi, e meritojnë që në finale. Duhet përqafuar dhe promovuar në këtë program. Është fakti që këta të rinë duhet jeni model furimzimi shumë i mirë për tëra ta që në ndjekin nga ekrani, sepse bëjnë shumë gjëra paralel të dobishme.
studiojnë, punojnë, bëjnë një punë tjetër edhe më të madhe që është X-Factori, që nuk të falë asnjë sekondë asnjë minutë ditës, sepse këtu punojt me ekspertët më të jashtëzakonshëm të sektorit mediatik dhe të spektaklit në Shqipëri. I bien edhe instrumentave, edhe këndojnë, janë modelet e të rinjve të kompletuar, sikur të ketë sa më shumë si ju, Shqipëria, si të gjithë juve finalistët e X-Factorit, do të ishte me të vërtet një vend më i mirë, shteti ku jetojmë. Doja të pyesja Brunon, Bruno Marsin, sa breza i keni rënë violinës në familjen tuaj? E vërteta është që nga tërgjyshi im e më ratë. Tërgjyshi, gjyshi, babai, dhe ishtë i fundit i familjes. Dhe ajo ideja që keni për të bërë një studio muzikore më entuziasmon shumë, më pëlqen sepse jeni me ambicie dhe vizionar. Çdo të bëhet me atë projektin e studios muzikore. Ne ju bashkuam të treve me që vinit nga njëti qytet dhe kishit njëtë atë pasione me studion çdo bëhet. Krijimi studios është për një tarë me sa më të mirë të grupit ton dhe pse jo për talente të reja. Dhe na pëlqen biznesi muzikor dhe shpresojmë që kemi fat. Për talentet e reja, dakord do isha unë, po për këta talente të afirmuar që janë këtu për baljush, keni në një ide? Pse jo, baset i bëjmë një këngë Albanit, Julianës dhe pse jo, Vesës. Po këngë në të bukur Pandi do ja bënë, jam e sigurt. Normalisht është mentor janë. Grupi X mund të kompozoj një dit një këngë për ju. Nuk do tjetë qudi. Ma di një dit mund t'jeni juve finalistët e X-Factor, si që është Vesa që ka lindur nga një format talentësh, ndë një panel për të gjykuar të rindë. Është një eksperiencë shumë e mirë që ju e keni prekur vetë, dhe t'kujtoj me njerë kodin e votimit, që është çështja më e rëndësishme në këtë program. Mos i lini të kthehen në shtëpi, me gjithë se kënduar një këngë për kthimin në shtëpi, kodi votimit është X10. X10 shfaqet tani në ekran. X10 mos haroni, është shumë e rëndësishme. Kujdes. Në 55005 sa më shumë X10 atë ketë, aq më përcaktues jeni ju për fatin e grupit X. Kujdes dhe diçka tjetër. Nëse janë 10.000 vota, është pak. Duhet të jenë 20.000 që të jeni tregues i fuqishëm për fatin e tyre. Sa më pak vota, aq më i madh është marzhi i gabimit për rezultatin final. Suksese çuna, edhe bravo.